Këtë leza në përshitore, s'po e të proj veç në 150 euro, kërkun së në gjoni, 150, 200 e përpjetë. Tu as 100 as 50 se keni, keni shumë lirë është tashti, ofert, këto e keni për shembull 16 linje i ban, është do me thonë 360 grada, këthe 25 metra mund është me to me mot, i ka dy bataria, një batari e mon 6000 mAh, do me thonë gati edhe dy herë sa iPhone-i. Kjo e ka edhe mrena edhe jashtë mund është me mot me to. Me këto mund është me mot deri minus 10 gradë Celsius edhe 50 gradë në zetë më konë. Kjo i ka shumë funksione, mund është qysh mas për shembull, me nalë këto mund është nalt në tavan krejt, mund është këto onash, mund është në dy onë, rreth e rreth, qysh dush ti. Të më thonë që në qëtë banjo që është, ko poshtë është më ngusht, atje më nalt, se shtëpia është e marrune, si shtremt e ka marru ai banjon, ai që e ka marru, ai inxhinieri trollavt. Kjo i vyn mas shumë të aty në Baustelle, po edhe në për shtëpia normal privat, me të vërtetë është shumë lirë për çdo sem të vyn kjo. Tash dolëm edhe jashtë e provojnë sa po shkon larg. Këto e keni mundi mi zgatë edhe komt këtu, për shembull zgatën komt kogje ma nalt vjen, edhe keni atje krejt ja fqet në zid. Me të vërtetë shumë e atashme. Tu s'ki nevojë me lo trunin, kjo të kallzon krejt, sa nalt, sa ka drejt. Këto mundi edhe shumë poshtë në tokë me qitë për shembull e keni qëto, veç e qëtë to për mi, që të që, edhe me këto mund është me qu pak ma nalt, pak ma poshtë, qysh dush ti. Këto e keni koferin edhe keni disa pajisje tjera që janë me veti, i keni dy bataria, edhe ky koferi është shumë i mirë, mshilet, shumë i atashëm. E keni edhe këtë dikitronin për me lëshu vijat ma trash, dy fish, horizontal, vertikal, qysh ma. Këto e keni vetëm për 37 euro 98. Si ta shtyp të linku për mi bos tigri, nëse don me ble, është shport aty, ka mundësi që alo ma lirë ta qetë. Veç ka qëtu të kasa dhe mund është me ble me njëherë. Nëse don vetëm që tu e ki 37 euro 98, nëse don me ble komplet me kofer, me këto komve për shembull e ki 56 euro 98. Tu është trajtohen shumë shpejt, nëse do me ble, ble me njëherë.